Çfarë opozite po bën sot Adriati Klapaj? Pikërisht opozit... gjitha këto që rendite. Opozit vlerash, opozita numër 1. Tham, nuk do t'i ndajemi votës si diasporës. E kam thënë këtu, jeni dëshimtare, po. Shkruan projekt ligjin, mblodhëm njëse imi firma, i quan parlament, u miratua se s'kish ku shkonde. Tham, do hapim sistemi zgjedhor, do bëjmë luft pa kompromis. E quan projekt ligjin të shkruan, nuk e miratuan, para një tre javësh kemi quan gjukat kushtetuse kërkesën për shfuqizimin e ndryshimeve që këta bën bashk. Po. Çdo gjë kemi thënë, po i shkojmë deri në fund. Kemi thënë do propozojmë ligj për referendumet, jemi duke e shkruar, do ta çojmë. Kemi thënë do kërkojmë ndryshime për depolitizimin e administratës zgjedhore, jemi duke e shkruar, do ta çojmë. Ne po shkojmë, po takojmë qytetarët dhe po i ndërgjegjësojmë lidhje me ndryshimet që nevojiten në këtë vend. Vim, flasim dhe bëjmë, mbajmë anën e drejtë historisë në studio, në shesh, kudo është, po shkojmë, po takojmë shqiptarët në çdo cep botës, në çdo cep të Shqipërisë. Po mundohemi të hapim një kanal të ri të të rinjve dhe burrave e grave që duan të angazhohen në mënyrë dinjitoze në politikë. Po vim me ide dhe projekte të cilat përfaqësojnë programin tonë që nëse do dhe ke kohë mund të t'i shpjegoj këtu me pika. Do t'i shpjegojmë pak më vonë. Tani politika që ne po sjellim është politika që atë që thot sot i qëndron deri në fund. Jo sot thua zoti Berisha është e keqja e këtij vendi, pas nesër vetë edhe bësh bashkë me zotin Berisha apo s'është kështu. A jetojmë sot në regjim apo në autokraci adriatik? Kjo që ne kemi, ore, kjo është... A është regjim? Kjo... Demokratët thonë që kjo është narkoshtet, është regjim, është autokraci, është diktatur. Shiko, këtë është turp... Dhe si përbalesh ti? është turp ta që është këshu. Si Nuk është. Është. Kjo është, unë kam tezën time. Një Shqipëria është... Një shtetë demokratikë, një qeverisë normale. Shqipëria, prej 92-shit e këtej, është një republik që është, ka, është vërtitur mes kleptokracisë, pra hajdutërisë, një bande që e ka kap Shqipërinë me ngjyra të ndryshme dhe e vjedh dhe anarshisë, ku të gjithë mendojnë se demokracia ishte sistemi ku kushdo mund shkonte dhe të urinonte te dera e parlamentit, ndjes për shprehen. Ne kemi një ndërthurje mes anarshisht dhe ajduturis, pra rrëmujës dhe vjedhjes. Kjo është kaq e thjeshtë, banda që e vjedhin vendin dhe rrëmujë ecë rrokopuje madhe dhe kaq, s'ka ilaçe në spitale, punë madhe. Ju e patë të, se më pyetë si e bëni politikën e re ju. Politika e re është që ne kemi çuar në spak kallëzim për tre ministrat e fundit dhe dy drejtorët e fundit e parafundit të QSUT-s dhe tre ministrat e fundit të shëndetësisë për mungesën e ilaçeve për pacientët me kancer. Kjo është bësh politikë me fakte. 6 muaj faktmbledhje, mbi 40 dokumenta çuam në spak dhe vazhdojmë po mbledhim dhe do të çojmë sërish. Kjo është të flasësh me fakte, të flasësh mbi të vërtetat, të bësh opozitë duke u përballur uafet, po uafet i Merera. Jo, këtë bën dhe Partia Demokratike, këtë ka bërë dhe Partia e Lirisë denoncime. Unë nuk di ç'bëjnë këto të dyja. Jo, më qenë se përmendet denoncime, ato kanë një reagim më të fortë. Është këtë çfarë pyeti? Këto të dyja bëjnë atë që po të dalësh në rrugë shet ti çka kanë bërë. Dhe kleptokracisë. Kleptokracisë. Po. Hajdutërisë domosdoshmë. Po, po, hajdutërisë, qeveria është? Kush është? Kush janë kleptokratët? Sigurisht qeveria, qeveria e radhës, edhe ajo që ka qenë para kësaj dhe kjo që është tani, sepse është ndërtuar një sistem mbi hajduturinë. Shi si është ndërtuar, shi sa e thjeshtë është ndërtuar sistemi. Po mos është, nëse kemi një shtet kleptokrat, mos është e butë opozita që ti bën? Sali Berisha ka zgjedhur këtë mënyrë opozitarizmi. Po si Sali Berisha bashkë me qeverinë e vet ka qenë pjesë e kleptokracisë. Çfarë? Ç'është kjo ikti se të vi unë se unë vjedh më mirë se ty? Unë po them tjetër gjë. E di si është ndërtuar sistemi në Shqipëri, ta them unë, kupola politike, e cila përmes ligjit ka krijuar një distancë nga populli, e mban aty, ha? Përmes formulës tenton ta mbajë të mbyllur, poshtë janë bandat, bandat marrin garanci nga politika në zona të caktuara duke u trajtuar banda si çift, duke u trajtuar si çift ligar, ti je i parë i zonës këtu, ti je i parë i zonës atje, ti je i parë i zonës në një vend tjetër, dhe këta lejohet të bëjnë aktivitet të hapur kriminal dhe të shfrytëzojnë gjithë resurset e zonave, kanë kap autobusët, kanë kap naftën, kanë kap sektorin e kamerave të sigurisë, kanë kap këto institucione të ruajtjes fizike, të gjitha, nuk të vinë këshu këta. Këta nuk të vinë të rrajnë, këta të vinë thonë ne do të ruajmë ty. Dhe në